in povertà mia lieta, sarò da gran signore, rimedini d'amore, per sogni e per chimie. Për shëndetit të dashur miq, jam tenori Denis Skura, prej disa vitesh solist në teatrin e operës dhe baletit. Kam kënaqësinë të interpretoj në këtë koncert dy nga arjet më të bukura të repertorit të tenorit, siç janë Che Gir da Manina nga opera La Boheme e Puccinit dhe La Donna Mobile nga Rigoletto e Verdit. Është kënaqësi shumë e madhe dhe jam shumë i lumtur që rikthehemi në ambientet e reja të teatrit edhe kemi mundësinë të këndojmë për ju, edhe është kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit.